pa për e majorancës qeverisëse, e cila kanë gjallur pakën në qësi në vënd, me veprimet antiligjore dhe roli opozitës në mbrojtjet të standartëve demokratike e të shtetit të së drejtës, ishin fokus i kryesori bisedës me skreju të partiz demokratike, si dhe Ministrit për qështjet Europiane të Republikës i Irlandës, Pascal Donoho. Basha duke shpriur mirë njojen për mbështitin që Irlanda dhe qeveria e saj e qëndrës e djaf, po vijojnë të japin u dhëtimit e Europian të Shqipëris, vlerësoj se aroganca e laat dhe Rama Meta është ka kuj vetëm për mosmarje e statusit të vëndit kandidat, i cili është bërgatit ashmë nga qeveria e partiz demokratike. Kretari opozitos në nënvizoj për mëtej për shqetsimin që qeveria Rama, nuk po arrin ende të ledzoj të nëzirë mësime nga mesajji i qartë i bashkimit e Europian se denikrimi i standarteve demokratike nuk ka për të pranuar as njëherë nga partneret e aleatët tanë Europian. Sa kaqë, si që bënd të ditur zyra e shtypit pranë partiz demokratike, ministri Dono Ho nuk e fsheu shqecimin e ti për këto zhvillime, duke theksuar se është dhe mbetet e domosdoshme ruajtja dhe konsolidimi i standarteve demokratike, klimës konstruktive e gjithë përfshirëse, institucioneve të shtetit të së drejtës për recurin për para në procesin e integrimit e Europian.